إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allahun azza wa jalla lavdrojmë, ata falenderojmë, vetëm prej ti ndihmë e falje kërkojmë, kërkojmë brojtje të Allahu azza wa jalla nga tekësia të shpirtave dhe veprave tona, ata të cilën e uzan Allahu me mirësinë e ti nuk ka kush që humbë, ndërsa ata të cilën e lën në humbje me drejtsinë e ti nuk ka kush që uzan. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet askush me të drejtë përveç Allahut, i cili është një dhe nuk ka shok. Edhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij, paqja, mëshira, bekimet e Allahut azza wa jall qofshin mbi të, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithat ata që të përcjellin në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Nuk ka dyshim se fjala më e vërtetë dhe më e drejtë është fjala e Allahut azza wa jall, ndërsa udhëzimi më i mirë dhe më i plotë është udhëzimi i pejgamberit ton Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Nërsa vepre me keqe dhe me shëmtuar është ajo shpikurën e fe, nga se gjdo shpike në fe është bidat risi, e gjdo risi që në humbje, e gjdo humbje që në zjarë të gjëhnamit, Allahu në mbrojt neve dhe juve prej ti. Lëzër të ndëruar, e këshilaj vetën dhe juve atë ja kemë frikën Allahu të zë gjelë me një frikë sinqertë dhe mos vdesim dryshe, vetëm se duke qenë musliman, që kemë frikën Allahut azza wa jall kudo që të jemi dhe të pasojmë të keqen me të mirë, se mira është një të keqen, mirë po të cime me njerëz me një edukat dhe moral të lartë. Kur po flasim, vëllezër të nderuar, për sfidat e jetës dhe krizat që ndonjëherë ballafaqohen me të, qoftë ne si individ apo si shoqëri, na bën me kuptu se ka gabuar personi cili ka menduar se kjo jetë është vetëm gëzim, lumturi, të mira kështu me radhë, edhe nuk ka sprova, nuk ka smundje, nuk ka varfëri, nuk ka probleme e kështu me radhë. Mirë po, ato problemet, ato sfidat, dhe njëherë dhe vinë, e shtohen, e rriten, e të mbështesin për muri, edhe ka herë kur njeriu ka hall financiar që s'shë rrugdalje, ka smundje që i thunë është e pashërushme, ka njeri që i hin hak e që i smundet me këthy, e ka ndë njëherë dhe një armik shumë më i fort që smundesh me i rezistu, e kështu më radhë, gjithmonë për besimtarin është një fjalë ngushlluese. Aja është hasbun Allah, u ni'mal wakil, në me aftën Allahu azza wa jall, e sa ndihmëtari madhë është ai. Ne në jargonin qytetarëve tonë e thujmë, ne e kemë Allahun. Kur thjesht gjitha dyrët në mbyllën, gjitha sebep që mendojmë që ka mujtë me qenë sebep, në u ka shkëput, thujmë e kemë Zotin. Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe para pejgamberes sallallahu alaihi wasallam ka mësu që në kësi raste me thonë hasbun Allahu wa ni'mal wakil, në mjaftën Zoti dhe sa ndihmëtari madh është ai. Këtë fjalë e ka thonë Ibrahimi alaihi salatu wassalam, baba i pejgamberve, imami që është prisë në iman, prisë në bindje, prisë në sabër, prisë në gjithë të mirë, kur debatante me mushek të kohës e ti, dhe janë ngrënë të argumentet se atë që e nduk e adhuruar është e kotë,
E ndoshta ndonjëherë merrte edhe masa që fizikisht t'ja u tregon të atë çështje, e ku në pamundësi të ballafaqohen me të me argumente, vendosin që me djeg për zgjalli. Kalu harrikuhu, vansuru alihetekum, djegne, ndihmoni zotët e juaj. Edhe kur po hedhet në zjarë, Ibrahimi dhe gjdo hile, gjdo sebep i kësaj dynjoje, ma po shkputet dhe s'ka mundësi, as kusht tjetër me ndihmu, po thotë Ibrahimi, hasbun Allahu wa ni'mal wakil, mjafton zote, e sa ndihmtari mirë është ai, e po thotë Allahu azza wa jalla, përgjigje kësaj lutje dhe kësaj duaje, ja naru, kuni i bërdën wa salamën ala Ibrahim, o zjarë, bëhu i ftohtë dhe shpëtimtar për Ibrahimin. Njëjtën fjalë për thotë edhe vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur mas luftës së Uhudit po psojnë disfat, po shpartallohet ushtria e muslimanëve, sa që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam menzi pështoj edhe vetë, i gjakosur e i plagosur e me dhëmë të thyër, dhe në këtë gjendje dhe këtë hall pju vjen lajmi se ata mushrikët e Mekës po riorganizohen edhe një herë me muslimu. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakeel. Jordan njerëz do i thon se njerëz janë të riorganizuar të bu edhe me muslimu edhe herë keni kujdes dhe keni frikë natyre. Mirë po ata nuk u dobësuan për kundrazi u shtu imani edhe thënë hasbun Allahu wa ni'mal wakil, në mjaftën zote së ndimtari madhështaj, fën kalebu bi ni'metin min Allahi wa fadlin lem jem se sumsu, dhe thjesht u këthyn me mirësi dhe begatit Allahot e zëvëgjel dhe nuk i gaditi o asni e keqep. Kjo është fjala vëzët të ndëruar që në kam suar Allahu dhe në kam suar për nga mbert dhe në kam suar për nga mberi jonë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Kër njëri ju është në vështërsi dhe nuk ka rrugdalje tjetër dhe mendon se ju ka mbyllë gjitha dyrt e dokës, atër të thash gjithmonë është një derë qelë, është derë Allahot Azogjel, që njëri ju t'i drejtohet Allahot Azogjel, t'i drejtohet dhe të kërkon dim të aj, të kërkon strehim të aj, të për ullet për ati se me dëvërtet nuk ka shpëtim për njëri ju në vetëm se të Allahot Azogjel. Dhe thjesht gjdo sebep tjetër kësoj dënjoje është i pavlerë. Kur ti i thua Allahu të azvegjel, hasbun Allahu wa ni'mal wakil. Kur i thua Allahu të azvegjel, o zëtë ti më mjaftan, nuk kam nevojen për askën tjetër përveç teje. Kjo është aje bindje vëzër të ndëruar që nuk është vetëm fjalë goje, mirë po që duhet shëshëruar me bindje, me njëhurin për madhështinë Allahu të azvegjel. Së është aji cili i ka kriju gjërat, është aji i cili i ka ndorë gjërat, nuk ka hise në pushtetin e ti jasë kosh, është aji i cili i ka krijuar, i ka përcaktuar gjërat, dikujna smundje, dikujna shërim, dikuj pasuri, dikuj varfri, dikuj ndoshta të mira, dikuj ndoshta sfida sprova, kulle i usibena illa ma ketëb Allahu lena hua maulana wa ala Allahi feljet e vekkelil mu'minun. Thuaj, nuk do të në godet asgjë përveç asaj që ka caktuar Allahu azze ve gjell. Thjesht këtë gjithsi nuk ka mundësi me ndodhë dhe që ka jash vullnetet e Allahu azze ve gjell, nuk ka mundësi me ndodhë pushtetin Allahu azze ve gjell dhe që ka aj nuk lejen me ndodhë. Thjesht edhe ne, edhe ata të sëtë thjesht ndoshtë të në qesin së prova, jenë dorë të Allahot azze ve gjell dhe ka mundësi për një sqas dhe një moment edhe neve dhe ata të shkatron. Atër pse njeriu të shqetësohet, pse njeriu ka të frikë, kur Allahu azze ve gjell është më i pushtet shumë ndaj gjithë neve, sa ta ndaj neve. Ase këni dëgjuar ka qeni sahabi i pejgamberit, sa sëllim e ka pasem e Ebul Mes'ud, kishte pas problem një ditë me një robë edhe godiste e mbrapa për e dëgjën një zotë lartë të i thonë i'le me Ebul Mes'ud, ki dije o Ebul Mes'ud se Allahu azze ve gjell është më i pushtetshëm, më i fuqishëm ndaj teje se ti ndaj këti robi që për e godetë.
Qofë se mendojmë se njerëzit kanë kriju ushtri, e kanë fuqi ekonomike, ushtarake, edhe bojnë që ka dojnë, edhe vrajtësin, edhe gra, edhe fmije, kështë më radhë, le të dimë se cilë e prej neve se është një zëtë që është edhe maj fuqishëm se ata, që i ka në dorë gjërat edhe thjesht i ka në pushtetin e ti dhe asë kush nuk ka mundësi të asvidon madhështin dhe fuqin e tina. Mirë po, aje që neve në mbetit është se a jem na ata të cëtë e mëritojmë, a jem cilët ne me të vërtet e thojmë këtë fjallë me bindje, që mos në mungon fjallë ndihim Allahu të zëvëgjel. Kjo është pytja, kur njëri unë nuk duhet me kontestu përgjigjen dhe premtimin Allahu të zëvëgjel. O me jetë vëkkel alë Allahi fe hua hasbo, kushim shtetet zotit Allahu i mjaftan ati. Intensur Allah e jënsurkum, qovë se ju e ndihmoni Allahun, fenë Allahut Azzevedhjel, Allahu ju ndihmon juve, thjesht premtimi Allahut Azzevedhjel, kur nuk kontestohet, as nuk vjet në pikpytje dhe në dyshim, mirë pa e që vjet në dyshim dhe në pikpytje, është se ne a jem me të vërtet që e meritojmë ndihmen Allahut Azzevedhjel, a jem ne ata cëtë me të vërtet ju kemi mbështetur Allahut Azzevedhjel, me një mbështetje që thjesht për mesaj e meritojmë ndihme në Allah, të zëvgjel dhe mjeftë të shmërin me të. Ti është a jemi ata cilëzët të ndëruar, jemi për ullur Allah, të zëvgjel, më një për ullit sinqer, duke adhuruar vetëm Allah, të zëvgjel, duke dashur vetëm Allah, të zëvgjel, duke i paradhën për parësi dashuris ti, ndaj do dashurije tjetër, dhe në qofë se është daj vetës tonë. A jemi ata cilëzë të thjeshtë, ja kemë frikën Allah, të zëvgjel, nuk ja kemë frikën as kujtë. A jem ne atë të cëtë i gjemi mbështetur vetëm Allah o të zëgjel edhe nuk i mbështetim maskujt. A jem ne atë të cëtë thjesht shpresojmë vetëm në Allah o në zëgjel edhe nuk shpresojmë në skën tjetër. A po, po i përzim gjërat. Mbështetim Zotit me fjalë e me zemër ma te për i mbështetim me sebepëve të kësaj dunjaje. Në qovë se është kështu puna, atër të gjedim se largë edhe largë këmë qenë dihme Allah o të zëgjel. Pra thjesht vëzër të ndërruar njëriu, që vësë është vështirësi, duhet në bështetur Allah të azogjel nga se a i mjaftën atina. E me përkëthy kërë në tërën, të tërën, me të regu se qka jem të thonë me këtë emër, si një personit cili i ka një punë dhe një dërtë, edhe i ka dy punëtorës e dy djemë. Edhe njëre tje e punën, ama gjithmonë me gajlë e rrinë, a pe krynë, qysh pe krynë, apo ka sukses, apo dështon. Në tjetërin, e japë edhe se këthen më krytë, heqë më se e dinë se realisht a i punë në krynë me zelë dhe me përkushtim dhe me sukses. Kjo është të shambojt njëri, njëri. A ma dije se kur ti i thua Allah të azëgjel me mjafton, dhe japë dhe kërkon një qështje pe ti, faktikisht ja ke dhonë dorë atë i cilje ka mu edhe ty edhe këtë njëzimë dhe këtë gjëllësisë në dorë, dhe çështjet janë dorën e tina, pra thjesht jepja Allahut azza wa jall punën, mbështet ju ati dhe mos e kthe më kokën. Mirë po edhe një gjë është e dije, nuk është në mbështetje në Allahun azza wa jall qofse njeriu thot hasbunallah e si ka marrë se bepët. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë që besimtari i fort është më i mirë se besimtari i dobët, edhe pse dytë jenë të mirë për deri sajnë besimtarë. Thjeshtë kujdeso mëri se bepet për atë që të bënë dobi ty, e masanena mosu do likshto e mosu do pëso, po mbështetje Allahot a zëgjel. Mëri se bepet fillimisht e masandej mbështetje Allahot a zëgjel. E kemi të reguar dhe në hytëve tjetër, kur ka thonë ai personit se në pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka gjykuar në disfavor tina, edhe ai mendonte se thjesht nuk e ka marr hakun dhe ka thon hasbunallahu hasbi allahu wa ni'mal wakil. Edhe pejgamberi sa sem po e dëgjon dhe po i thot se Allahu azza wajal çorton njeriu kur është dembel për tac. Mirë po dën që njeriu të jetë këmbgulës dhe të merr sebepet, e qoftë se i ndodhe kundërt asaj që ka shpresuar, natëherë thot hasbi allahu wa ni'mal wakil, jo pa i marr sebepet. Jo të pajmarat që në ka kërkuar Allah, a zëllë të i marim, thëjmë se ne të tjelojmë Allah, të zëgjen nga se Allah o fillim e shka kërkuar, pre neve të i marim sebebet që kemë mundësi mi marë,
duke pas gjithmonë bindjen e Allahun Azza wa Jall fillimisht dhe përfundimisht se gjërat janë dorën e Allahut Azza wa Jall. Elusim Allahun Azza wa Jall të zbret mëshirën e tij ndaj neve, na ndihmon ndaj popullit zullumçor. Qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه وزتن دروار كريم دو كفول من كتيم أذا سبروفات كريزات شندشتا قلون دنيهر مسلمانت Në kujtojnë edhe sfruat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe thjesht ato janë ngushëllimi më i fortë që e gjejmë pas asaj që i mbështetim Allahut azza xal. Njëra prej tyre është lufta e Hunenit. Pas lërimit të Mekës, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam niset për me qiru Taifin dhe i bashkangjitën ushtrisë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe disa muslimanë që të pranuan Islamin në rishtazë. Mirë po, ju dolën në prit në rësirë në lëgin mes dy maleve dhe i sulmuan befas. E ajo shtrijem pejgamberit sallallahu alajhi wasallam u befasua dhe shpartallua shpërnda. Bile ata të cilët ishin tri në Islam me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam që e kishin pranuar tani Islamin mas lërimit të Mekës, po thojnë u prish magjia e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Thjesht dështoi Muhamedit sallallahu alajhi wasallam dhe u kuptua vërtet atij. E kur për i dëgjëm për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këto fjalë, po thot, unë jëm Muhamedi, pejgamber i cilin nuk është gënjeshtër, unë jëm djali i Abdul Muttalibit, edhe po angrit këtë za, edhe po afrohen sahabët në paradhi, edhe po zbret fuqia Allahut azza wa jall, edhe po fitojnë. Edhe ne e thojmë pavarësisht ndonjë herë që thjesht njerëzve dhe ju lindin dyshime, pse tek se atyre që thanë nuk prish magjia Muhammedit s.a.s. Ne jemi fuqishëm duke besuar se Allahu azza wa jall është e vërtet dhe nuk është gënjeshtër. Feja tina është e vërtet dhe nuk është e rrëme. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është e vërtet dhe nuk është gënjeshtër. Mirë po dhe fitora nga Allahu azza wa jall është e vërtet dhe nuk është gënjeshtër. Elusim Allahun azza wa jall të zbret fitoren bi muslimanët, të ndihmon muslimanëve kudo që të jenë, t'ja u largën zulumin e zulumqarve. Mirë po thjesht o zëtë ne kërkojmë, pavarësisht se ne nuk jemi se sahabët, ne nuk jemi se ata, kemi dhe gjunahet tona, kemi mëkatet tona, kemi mangësit tona, qofë se zbret ndimin dajneve, o zëtë jemi falendërus dhe i ti e cili i denj me të madhëru dhe me të lavdru. Mirë po dhe në qofë se shemë për ndë një ursi, që akoma nuk e meritojmë dimin e Allahut azza wa jall, prap jetë i denjë me qeni madhruar. E kur për thëmë këtë, më kujtohet një rast që e transmitojmë, kur ka hi mongolët në Bagdad, e kanë bo masakra e masakra, kanë bytë me qindra mija njerëz, vjenë thojtë në vajzë e Holakos, atëherë mbretit të Mongolis, edhe dhe në qytetë, edhe e shë një grumbull njerëzve rrëth një njeriu, a ishtë kishtë e qenë djetar, e pja afrohet, edhe po e pytë se a nuk jo mojtëm, a nuk të rëmë fumë da jush, edhe a i djetari po thëtë po, a nuk jeni jo mësliman, thëtë ne jemi mësliman, a si jemi në më të mirë, nga se të rëmë fumë dhe fitumë da jush, thot jo, e si, ne fitum, ju musliman, edhe prap po insistan se jeni matë mirët, edhe pe i thot asaj vajzës, a nuk e po atë bariu një cili e ka një tuf delesh, për mirujt ato, i merë dhe njëherë dhe të qenë, e kur lërgohen delet prej kopes, bariu e qënë qenin me i këthy delet, e thot e sa vazhdo në kjo pun, po deri sa të mos kthehen delet në kope. Ti e shtyjeni thot qënt,
e bariut që Allahu Azogjeli ka dërguar të delet mu këthy në rrugë të Zotit e kur të kthehen delet në rrugë të Zotit nuk ka bë nevoj me pas qenë. Lusim Allahu Azogjeli që të kuptojmë këto mesaje, të kuptojmë ato mesaje drejt dhe të edhim se ku është e vërteta dhe si është e vërteta. Mos në dëpson, mos në lëngështon, mos në fut dyshime, as një situat, as një kriz që ka mundësi me kalu musliman për të, nga se më Allah në kemë më zveti, feja jonë është feja me vërteta, pejgamberi sa sëllim është i vërteti, lusim Allah në dëzhel që të në falë neve, në i falë më kate tona, në i falë prindrit tonë, të i falë muslimanët në përgjësi, inë Allah wa melaikatahu i sallun anë në nëbi, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم عز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين اللهم اجعل تدبيرهم تدميرهم يا رب العالمين اللهم اجعل تدبيرهم تدميرهم يا رب العالمين اللهم اجعل تدبيرهم تدميرهم يا رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون